Ky takim I sotëm është në lidhje me planin e mobilitetit dhe hartimin e tij, është I fokusuar vetëm tek zona e Velipojës. Zona e Velipojës konsiderohet një ndër polet më të rëndësishme të zhvillimit të turizmit, por jo vetëm për komplet zonën e qytetit tonë. Dhe duke qenë një e tillë, jep një frymëmarrje shumë të madhe edhe ekonomike, por edhe sociale, sidomos në muajt e verës, komplet zonës tonë. Ne pretendojmë vendosim themelet për një zhvillim më të qëndrueshëm të asaj zone, pra në bazë të planit mobilitetit I cili do të jetë gjithëpërfshirës edhe për atë zonë, pretendojmë që nga këtu e mrapat të bëhet koordinimi edhe investime në infrastrukturë, edhe investimeve të tjera, për në mënyrë që të rriten kapacitetet pushuese, kapacitetet, por jo vetëm pushuese, por edhe jetike gjatë 12 muajt e vitit. Në rritjen e këtyre kapaciteteve, synohet që jeta në Velipoj mos tjetë thjesht e fokusume vetëm ato 3 muajt e verës, por në mënyrë që të shtrihet edhe më gjatë në kohë. Besoj që një plan I mirë I mobilitetit, I cili dhe tjetë gjithë përfshirës, jo vetëm në organizimin e lëvizjes, do të thonë me mjetet private, por I cili do të përfshijë edhe transportin publik, por do të përfshijë edhe disa lëvizje të tjera, mënyra lëvizje të tjera alternative ekologjike, siç mund të jenë shtigjet e biçikletave dhe disa opsione të tjera për me bë më atraktive, qoftë për turistët, por qoftë edhe për banorët e përditshëm.